Ndryshe nga shtetet fqinje, në Shqipëri vazhdon të abuzohet hapur me çmimet në prag të festave. Në qytetin e Durrësit, drejtoritë e tatim taksave nuk kanë ngritur asnjë grup pune për të kryer kontrollin në terren, pavarësisht se ato e kanë të detyruar me ligj, jo vetëm të ndalojnë këtë fenomen, por edhe të ndëshkojnë tregtarët apo subjektet që abuzojnë me çmimet. Tregtarët kanë vendosur të shfrytëzojnë në maksimum ditët e festave, duke ngritur çmimin e çdo lloj produkti, duke filluar nga frutat dhe perimet dhe deri te simboli i tavolinës që është gjeli i detit. Pak arritje, në fuqi e kuqina mi çapën që janë vogël na. Pak arritje, me kasi me vitën e tjetër. Trenin duke. Shtrindje, në? Të e mona 20 me 5, 20. Edhe u bo pishmana e gjemë dhe. Ne pa punë jemi, me thonë dhe me çmime që janë shumë shtrindje. Rritja e çmimeve vjen në një kohë kur në familje shqiptare është shënuar një ullje të ardhurave, por ky fakt nuk po merret parasysh nga askush. Me sa duket, rritja e çmimeve do të bëjë që tryeza e familjeve të jetë më e varfër se sa dëshira e tyre.